Aksidentet në qytetin në Shkodrës vinë si pasojë mos respektimin të sinjalistikës rrugore, si nga drejtuesit automjeteve, ashtu edhe nga këmësorët. Në një vëzhgim të bërë nga Antena Televizion, shihet qartë mos respektimi i vizave të bardha nga këmësorët, duke provokuar kështu aksidente. Në vendet e zhvilluara në botë, policia xhobit këmësorët, ndërsa në Shqipëri, donë se shkelja parashikohet edhe në kodin rrugor, asnjë këmbësor nuk është xhobitur.